në këtë edicion do të ndiqni. Një vajzë e mitur ka marrë lëndime trupore si pasojë e errërave të forta, të cilat rrëzuan një objekt nga ndërtesa re e komunës e cila është ndërtim e sipër. Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural në bashkëpunim me organizatën qeveritare gjermane GIZ sot zhvilluan sesionet informuese për skemën e granteve 2024-2027. Në Gjakovë është mbajtur një akademi për kujtimore në ndërrim të 100 vjetorit të lindjes së aktorit të madh kombëtar Kadri Roshi. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Një vajzë e mitur ka marrë lëndime trupore si pasojë e errërave të forta të cilat rrëzuan një objekt nga ndërtesa re e komunës e cila është në ndërtim e sipër. Ndërkohë po vazhdojnë hetimet për sqaruar rrethanat e rastit në fjalë. Sot në orën 9:30 ka ndodhur një aksident ku një vajzë e mitur në rrugën Nën Tereza është lënduar kur nga ndërtesa e re e komunës së Gjakovës, e cila është duke u ndërtuar, ka rënë një objekt. Vajza e lënduar është dërguar në emergjencë në spitalin e përgjithshëm Isa Gresda, por sipas mjekut ka lëndime të lehta. Ka një rast me lëndime të lehta trupore, shkak i frymës se ka qenë një erë shumë e madhe. Edhe lëndimet kanë qenë të lehta, regjioni humor-skapullar i djathtë. Eksuracione, kërvishë. Lëndimet leta ka shku në shpi, mas ekzerminime që jenë bërë. Policia në Gjakovë me një përgjigje me shkrim në kanë thënë se pas lëndimit të një vajzët e mitur, njësit policorë kanë dalë në vendin në Ngjarës dhe ata kanë njëftuar dhe prokurinë e shtetit për këtë rast. Si pas tyre, për derisa hetimit janë duke vazhduar, do të mësohen edhe rrethana se si ka ordhur deri te aksidenti. Errat e forta e moti i ligë që mbizotroi sot dhe shkaktoi edhe dëme tjera në vazhdim, ndjekim disa prej tyre. Dita e sot me filloj me errëra shumë të forta e mot të ligë. Si pasoj e tyre një shtyllë elektrike në rrugën Tirana, po lekundej e rizikon të binte. Në rrugën e njohur si tranzit është vërejtur një shtyllë dëmtuar e cila për shkak të errave të forta, paraqet një rrezik serioz për sigurinë e kalimtarëve dhe të automjeteve. Dëmtimi i shtyllës ka shkaktuar lëkundje të dukshme duke rritur mundësinë e rrëzimit të saj. Rrezikshmëri për qytetarët dhe furnizim me energji elektrike, megjithatë menjëhershëm ka qenë në reagimi i ekipit të kompanisë rajonale të mbeturinave Çabrati, që ka qenë në teren pa ndërprerje, duke punuar për të rregulluar dëmet dhe për të rikthyer situatën në normalitet. Sot për shkak të rënave të forta që ka ndodhur në qytetin e Gjakovës, në kompania Çabrati me kërkesë të drejtorisë për shërbime publike dhe drejtorisë së emergjencave, kena marrë kërkesa për vende të ndryshme nëpër qytet, që të ka pasur rënime objekteve jo, po në materialit që ndërtojnë objektet, edhe pemve cilat ju ndëmtojnë në qytetin Gjakovës, na me ekipet tona kina ndërmorë, i kina qitë gjitha ekipet në tërën, atë në gjitha pjesin akun prezent, të më thonë i kina sanu, ku ka pas ndërprejet rrugës për qarkullim edhe atje i kina pastru, ekipet edhe në këto momentin gjatë kse interviste halojen në për tërën, të më thonë se kanë qenë erat fortra, mirë po përbësoj që mërë nga ditës gjithë shkofi regulluar. Behar Ferizi, kryeshef ekzekutiv i kompanisë rajonale të mbeturinave Çabrati, ka nënshkruar kontratën për mirëmbajtjen e shërbimeve publike, duke konfirmuar angazhimin e kompanisë për të ofruar shërbime cilësore dhe të vazhdueshme për qytetarët. Atëherë është kontrata e mirëmbajtjes ndriçimit publik. Kompania jonë javën e kalune kena nënshkru kontratën me komunën e Gjakovës për mirëmbajtjen e ndriçimit publik. Sot më të morë lajmin që disa prej e shtyllave të ndryqimit publik kanë levizur për shkak të errave të forta, në me ekipin tonë që është i mirëmbajtjes ndryqimit, i në dalë në tërën edhe gjithë shkafin e gjenë sanim. Ne jemi në shërbim, do më gonë, qytetarëve të komunës Gjakovës. Nga kjo kompani thënë se në kuadrë të shërbimeve të tyre, ta shetutje përveç menaxhimit të mbeturinave, do t'i kushtojnë rëndësi të veçantë edhe obligimeve të reja në mirëmbajtje të kërkesave të ndryshme të shërbimeve publike të komunës së Gjakovës dhe do të jenë në shërbim të kërkesave të gjithë qytetarëve.
Ngrotoria e qytetit ka kryer një ndërhyrje për të rregulluar një defekt në rrugën Bujaroka. Nga ky institucion thanë se operatori ekonomik së shpejti do të rregulloj rrugën në cilën është kryer ndërhyrja. Ngrotoria e qytetit ka kryer një ndërhyrje për të rregulluar një defekt në rrugën Bujaroka. Drejtori Blerim Halila i tha se ndërhyrja në lokacionin në fjalë ka ndodhur si pasojë një shpërthimi të madh dhe se ndërhyrja ishte e domosdoshme për të riparuar dëmtimet. Arsyeja ndërhyrjes në rrugën Bujaroka ka qenë për shkak të një shpërthimi që kemi pas tubacionin primar të ngrotorës, pra kemi pas një humbje zakonisht të madhe të ujit. Dhe për sanimin atij defekti është dashur patjetër me ndërhyrje në rrugë. Ne kemi vanuar pak deri në sanimin e gjendjes aty që e kemi. Halila e bëri të ditur se operatori ekonomik do ta sanojë shumë shpejt problemin. Operatori ekonomik shumë shpejt do ta sanojë gjendjen. Arsyeja kësaj vonese të sanimit ka qenë për shkak se vijnë një sasi e vogël e asfaltit, derisa operatori të siguron asfalt dikon ka mundësi me furnizuaj, edhe në momentin që e merr sasinë e asfaltit që duhet për atë, sanon brenda ditës edhe mbyll grup. Halila e tha se ngrotoria duhet të ndërhyjë në të gjitha rastet kur paraqiten defektet, por së më pas rrugët i rikthejnë siç kanë qenë. Admir Shala është banori i Gjakovës, i cili aktualisht vepron si menaxher në ngrotoren e kryeqytetit të Republikës së Irlandës Dublin. Tashmë ky institucion është zgjedhur si më i miri për eficiencë të energjisë. Ngrotoria e Dublinit, kryeqytetit të Republikës së Irlandës, ka marrë çmimin e parë në këtë shtet për kategorinë e energjisë së ripërtrieshme. E menaxheri i ngrotorës është Admir Shala nga Gjakova, i cili tha se ka ndjesi të veçantë që institucioni i tij që ai drejton i është ndarë ky çmim. Ky çmim është që jepet nga Autoriteti Irlandez për Energji të Qëndrueshme çdo vit, domethënë ne zgjedhin ata një projekt ose një organizatë që ka performuar mirë, ka bërë diçka inovative, edhe këtë vit 2024 ne kanë zgjedhur neve. Kënë një shmim, një trofej që në fakte do të ngele të rjetën në kujtim bashkë me atë trofejën tjetër që kemi fitu një vit më herët në vitin 2023, 15 nëntor, 15 nëntor, 2024, për mu do të ngele në data të shënjura. Shala tha se puna në Dublin është shumë e mirë dhe funksionimi ngrotorës është i jashtëzakonshëm dhe është e tëra e digitalizuar. Ngrotori është, do më thonë, është e fundit modeli ma i ri që ekziston në botë, ku gjithçka është digitalizune. Shumë pak njerës ka atje, edhe shumë operime kryen edhe në distancë. Vetëm kur ka në avari diçka mekanike që reagohet, për ndryshe është gjithçka në kontrol dhe në sistem të sofistikun, edhe ngroja vjen nga, jo nga djegja, po vjen nga nxehtësia që prodohet në gjatë ftohjes së serverëve në Amazon. Ndërkaq ngrotoria të cilën ai drejton para një viti ka fituar edhe çmimin ndërkombëtar në Bruksel, ku është radhitur si projekti më i mirë në Evropë ai i ngrotorës së Dublinit. Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural në bashkëpunim me organizatën qeveritare gjermane GIZ sot zhvilluan sesionet informuese për skemën e granteve 2024-2027. Në këtë sesion u prezantuan informacione të rëndësishme për bujqit e fermerët. Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural në bashkëpunim me organizatën qeveritare gjermane GIZ sot zhvilluan sesionet informuese për skemën e granteve 2024-2027. Në këtë sesion u prezantuan informacione të rëndësishme për bujqit e fermerët. Ky aktivitet është organizuar nga organizata qeveritare gjermane GIZ në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë. Qëllimi i këtij projekti është që të mbështesim zonat rurale, zhvillimin e zonave rurale duke i përfshirë agroturizmin dhe përpunimin dhe diversifikimin e aktiviteteve brenda fermës. Ky projekt ka filluar këtë vit si bashkëfinancim me Ministrinë e Bujqësisë dhe Qeverinë Gjermane dhe do të zhvillohet deri në vitin 2028. Ka për synim të gjithë zonat e thella rurale të mbështet sektorët e caktuar të cilët kanë potencial në këtë zonë. Fermerët nga ky projekt mund të fitojnë grante të ndryshme deri në zgjerimin e aktiviteteve biznesore. Fermerët nga ky
projekt mund të përfitojnë grantet ndryshme, natyrisht duke u përcjell edhe me ofrimin e shërbimeve këshillimore, zhvillimin e konceptit dhe plan bizneseve të tyre, natyrisht edhe për zgjerimin e aktiviteteve biznesore, të i përfshi zhvillimin e produkteve të reja, diversifikimin e aktiviteteve brenda fermës, mënyrë që zonat rurale të shfrytëzojnë potencialin për prodhimtari primare, përpunim natyrisht edhe zhvillimin e turizmit rural. Kastrati pati një sqarim edhe për aplikimin. Fermerët do të aplikojnë nëpërmjet direkt platformave digitale, nëpërmjet templateve të cilat do të publikohen së shpejti në webfaqen e Ministrisë së Bujqësisë, në webfaqen e me mediat e ndryshme sociale, dhe ne do t'i ofrojmë një mundësi që farmerët të kenë mbështetje në procesin e aplikimit, natyrisht edhe zhvillimit të biznes planeve të tyre. Edhe një nga farmerët e mirë priti këtë aktivitet. Sektorët që ne i propozun janë shumë të mjaftueshme, janë shumë të mira, me pas kapacitet për riprodhimin e çumshit, turizmit, mjetë të bëjtësure, të gjitha janë të mirë së ardhur, po duhet shumë bashkëpunim mes farmerëve dhe me ministrisë, të hecim me sektorë tjera ma përpora, atër në të këthej me mjetëzën në Gjermonë dhe të Kosovë, se me hep një cilësit mjaftueshme, një cilësit përsosën, çdo prodhim që prodhohet në Kosovë të jetë i barabart me bashkimin Europian. Ky sesion ka për qëllim ofrimin e informacioneve mbi mundësit për mbështetje financiare në sektorin bujqësor, me fokus në diversifikimin e aktiviteteve për zhvillimin e qëndrueshëm në zonat rurale. Një 116 vjet më parë, alfabeti gjuhës Shqipe u njësua në Kongresin e Manastirit, ndërka që sot mbi 6 milion njerëz e flasin Shqipen në shumë vise të botës. Nga 14 deri me 22 nëntor të vitit 1908, u mbajt Kongresi Manastirit për njësimin e alfabetit të gjuhës Shqipe. 116 vjet më vonë, mbi 6 milion njerëz e flasin Shqipen në shumë vise të botës. Cinderella Doli i Kryeziu, profesoresh në Universitetin Femiagani, tha se vendosja një alfabetit të njëjtë të gjuhës Shqipe u përgatit gjatë një epoke të tërë të rilindjes. Është 116 vjetori i alfabetit të gjuhës Shqipe, është një datë shumë e rëndësishme, një datë që na kujton sakrificën, kulturën, pjesën e gjuhësisë që është pjesa pika kulminante dhe primare, një kombi që tregon identitetin kombëtar, historik, gjë që ne shquhemi për pjesën që ka ndodhur ndër gjeneratash të ndryshme, dhe kjo është një arritje shumë e madhe që ka qenë në manastirin që në pjesën e Maqedonisë së Veriut, dhe tashmë janë edhe shumë konferenca që mbahen, ka rruda të ndryshme të cilat e bëjnë shumë madhështore këtë datë. I njohur si një simbol identitetit kombëtar shqiptar, profesoresha Doli Kryeziu na tregon edhe për rëndësin e alfabetit. Ne nëse shikojmë historinë tonë, historinë e popullit tonë, dim që shumë luftra, shumë dikime të huja e kemi pasur, dhe kanë qenë gjuhëtarët, historianët, etnologët, që ne sot duhet t'ju përulemi gjithë sakrificës, gjithë punës e tyre që kanë bërë në ato kohëra, që kanë qenë të ndaluara dhe shumë të rrezikshme, patpërsisht ne sot kemi shtetin tonë, kemi gjuhën tonë, që na përcjell anëmban trojeve para shqiptarëve, popullit shqiptar. Kongresi i Manastirit vlerësohet si kuvendi më i rëndësishëm kombëtar në historinë politike e kulturore të shqiptarëve në fillim të shekullit 20. Prandaj profesoresha ka edhe një mesazh për këtë ngjarje kombëtare. Globalizmi ndikon gjithsesi, ne në fund shumë ndikime të huaja, tani se voni kemi anglicizmat. Dhe shumë një malje që të i përdorin dhe i fusin në formën e tyre të përditshme. Ajo që është primare, ndoshtë të duhet të mbajmë edhe formë shpirtërore, patriotike, duhet të ruhe me fanatizëm gjuhën tonë, është e jona, është e shqiptarëve.
pas lidhjes shqiptare të Prizrenit, që shënoi pikën më kulmore të organizimit politik dhe ushtarak për mbrojtjen e interesave kombëtare. Kongresi i Manastirit shënohet si ngjarja më e madhe historike e kombit, që do t'ju paraprinte shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në 28 nëntor 1912. Mbrëm në Gjakov është mbajtur një akademi përkujtimore në ndërim të 100 vjetorit të lindjes aktorit të madh kombëtar Kadri Roshi. Mes personaliteteve të shumta u rikujtu artisti Roshi dhe krimtaria që ai ka lënë pas vetës. Unë nuk dua të dëgjoj fjalën dakord nga Soreto të pikëlluar. Mbrëm në Gjakov është mbajtur një akademi përkujtimore në ndërim të 100 vjetorit të lindjes së aktorit të madh kombëtar Kadri Roshi. Personalitetin nga fusha artit dhe kulturës ndon kujtime, analiza, mesazhe të cilat përshuan rëndësinë e trashëgimisë së tij kulturore. Kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini tha se ndjehet i lumtur që ky artist i madh po kujtohet në Gjakov. Për Gjakovën, edhe për mua si kryetari i Gjakovës është nder që familja Roshi ka vendosur që këtë ngjarje me zhvillim në Gjakov. Do të thotë një nder i madh për ne, edhe unë i falenderoj për këtë. Ne jemi falendëruar gjithë ne këtu që jemi. Sot herë që shohim diçka që është ikonike, ne e kujtojmë një kohë tonën, e kujtojmë një copë jetë që e kemi kalu dikur. Minin ose Lenin. Absolutisht, Minin, Lenin, po edhe kohënat e vështira. Aktori Jaja Shehu ndon me të pranishmit kujtimen nga dy takimet të paharrueshme që kishte pasur me Kadri Roshin. Hajde. Hajde prova, hajde të fillojmë, po fillojmë. Filloj, prova. Kur i erdhë rada Kadriut, nuk u pënzo. Eu, më thonë drejten, menova më skofër, qëtësimi, shëndetëso. Jo, i thotë të regjisori, Kadri, a i s'pëlvizë eqë, Kadri, Kadri, disa herë, nuk e majnë mandë tash sa herë, ta urdra, ta po vazhdo probën. Pa shke marë, tha ti, që marë ku kemi Abdylin, që ku kemi edhe Sulejmanin, unë e Sulejman Pitar ka përshkoj, ta qojmë ka një johët dikon. E, u përkryu një atmosfere mirë, dhe më tonë, shumë mirë. Shkrimtari Agim Gjakova gjatë fjallës të ti e vlerësoj i lartë figurën e Kadri Roshit. Zëlla këto tri episode, këto tri personaje, këto tri aktorimet e aktorit më botëror Kadri Roshi, sepse përbëjnë tri struktura të ndryshme mendësie që në është shumë e vështirë që një aktor i rëndon të ahjetën. Por është Kadri Roshi, një aktor me përmasa të jashtëzakonshme që ka ditur të përstatë, të realizoj dhe të jakuntoj publikut këto tri personazhe me mendësi të ndryshme. Emocioni më i bukur dhe më i madh i mbrëmjes erdhi nga Kliti Roshi, i biri i Kadri Roshit. Ai solli një moment prekës dhe të veçantë duke recituar poezinë At e Bir, dedikuar babait të tij. I mat e dëshdetin si detart. Si deti të razuar ishte ai bur. Dëshpërimin dhe qytetit i rëfende. Njerëzve gëzimi, dhimbje në ti kur. Mbrëmjeve të verës në bimol, pëshkonim gjerë në fikje në yjeve. Sa herë këputëshin e binin në bishpinat e të dyve. Më të largë ti dyje, janë ata në gjyrë blu. Mes lotësh emocionesh, gëzimi dhe një mori ndjenjash të tjera, mbrëmja u përmbyll me fjalet falenderuese dhe plot mirënjohje të Kliti Roshit. Vërtet, ju falenderoj me shpirt të gjithëve pa përjashtim. E së fundi, jo për nga vlera, jo për nga vlera, por pikërisht, për nga vlera,
lash në fund atë më të mrekullueshmi, më të paarritshmi, më të pazëvendësueshmi. Publikun e mrekullueshëm. Në këtë ceremoni u promovua dhe libri i aktorit Kliti Roshi me titullin Një jetë e të tjerëve. Aktori Kadri Roshi ka lindur në vitin 1924, ndërsa ka ndëruar jetë në vitin 2007. Ai është një ndër aktorët e parë shqiptar dhe ka luajtur 180 role në teatr dhe 10 role në kinematografi. Në vitin 1999 është shpallur nderi i kombit, ndërsa gjatë karrierës është ndëruar edhe me titullin Artist i popullit e shumë çmime të tjera. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Dita e sotme është karakterizuar nga moti vranët e mërishë shiu, me temperatura që kanë lëvizur nga -1 e deri në 12 gradë Celsius. Për nesër, temperatura të lëvizin nga -6 e deri në 4 gradë Celsius, karakterizuar nga moti me diellë. E diela do të karakterizohet nga motin gjashëm, me temperatura që do variojnë nga -4 e deri në 3 gradë Celsius. Ditën e hënë pritet të jetë moti vranët e me diellë, me temperatura që do lëvizin nga -3 e deri në 6 gradë Celsius. Për të martën parashihet motin gjashëm, me temperatura që do variojnë nga -2 e deri në 8 gradë Celsius. Moti vranët e mërishë shiu parashihet gjatë së mërkurës, shoqëruar me temperatura nga 1 e deri në 11 gradë Celsius. Për të enjtën parashihet moti ngjashëm me temperatura që do variojnë nga 1 e deri në 7 gradë Celsius. Para se të ndami, të ndjekim edhe një artikull kryesor të këtij edicioni. Një vajzë e mitur ka marrë lëndime trupore si pasojë e errërave të forta, të cilat rrëzuan një objekt nga ndërtesa re e komunës e cila është ndërtim e sipër. Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural në bashkëpunim me organizatën qeveritare gjermane GIZE sot zhvilluan sesionet informuese për skemën e granteve 2024-2027. Në Gjakovë është mbajtur një akademi përkujtimore në ndërrim të 100 vjetorit të lindjes së aktorit të madh kombëtar Kadri Roshi. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Miru pafshim.